Drejtoresha e shkollës. Mendoj drejtoresha. Tu, zoti kryeministër, janë 800 nxënës që kanë qenë me 2 turne. Shkolla ka qenë pa ngroje, pa palestër, komplet amortizuar. Kështu që këtu ka ndërhyrje pothuajse e bërë nga e para, sepse kjo godina është prishur gjysma dhe ndërtoi gjithë kjo pjesa e re. 800 nxënës me 2 turne, ne tash besoj bëjmë gati 2 fishimin edhe marrin 36 klase. Ky është projekt. Ja. Në bazë të këtij projekti nuk ka më turne. Dhe ka një palestër shumë të mirë, ka sistem ngroje shumë të mirë që po përgatitet. Palestër do ketë? Palestër do ta shkojmë ta shohim një sekondë se kjo ka qenë një nga ëndrat e gjithë fëmijëve që s'kan pas kur palestër. Kjo ka qenë një zonë e përmbytur gjithkohë, fëmijët kanë kaluar këtu në ujë gjatë gjithë dimrit. Kjo ka qenë e përmbytur gjithkohë. Kaloi me pllaka mbi këtë. Po. Krijohet një hapësirë shumë e mirë. Këtu janë dhomat e zhveshjes, banjat. Andaj është një ambient që do jetë një ambient teknik që do të ndërtohet aty. Kjo është pjesa e palestrës. Është shumë palestër e mirë. Edhe lartësia 7 metra. 8 metra është lartësia dhe do të jetë edhe për aktivitete kështu standarde. Po. Pasi në zonë të bërë edhe që termën në shkollë. Në anën në gjatë. Po sepse jemi në pjesëtar të zi, jemi në shkollë në qëllë komunitarë, kemi shumë në kanë projekte në shkollë, kështu që na si shkollë dhe në kanë fitojnë kupa, jena tash 2 vite fitojnë performanse në shkollës. Me këtë lloj kushti. Pastaj Me këtë lloj kushti. Do jeni edhe më mirë. Kena fitu konkursin e me 2 turne edhe kanë punuar kështu. Faktikisht komuniteti është shumë mirë. Por tani sa shkolla kemi? Ne kemi po punojmë në 2 shkolla dhe në 4 ambiente sportive, kemi aplikuar dhe për 2 shkolla tjera që sa kemi shkolluar akoma? Këtu do të bërë, këtu s'ka pas asnjë shkolla në total. Në projekt në total janë rreth 5 shkolla. Po do t'i bëjmë gjitha? Po. Edhe profesionale po. Po, edhe profesionale është që po ecën nga ministria. Po. Po. Edhe do të bësh shumë mirë profesionale. Po, është edhe ajo shumë mirë. Përgjithësi nuk kemi asnjë shkollë do të themi drejtën që të jetë standard ose të jetë rregull. Domethënë deri tani kemi pas të gjitha janë me nevojë. Po shifra hatën e ndërtimit, shkollave, kodra është vetëm janë mirë madhe. Po. Gjitha tjera janë deri para vjet ka qenë ngroja me gaz e hoqëm komplet gjatë vitit kaluar, kena fut sepse problemi ngrojës ka qenë gjithkund, po bëjmë një kaldaj tjetër në një shkollë me investimet e bashkisë. Do të thënë nëse ne me këtë programin për kapjen e shkollave me dorë është një nga gjërat më të domosdoshme dhe prioritet që është emergjencë në shkollë. Do janë dhe 5 tjera. Po. Sa kanë total shkolla? Shkollë? 30 shkolla. Në flas për bashkimin. Për bashkimin e shkollës. Brenda bashkisë. Brenda bashkisë. O qytet? Të qytet jashtë 26 shkolla. 26. Të gjitha janë amortizuar. Apo se ka projekte të shtetit sa vite. Jashtë shkollë që përfiton kjo xhami që përfiton se ka me 2 turne, ne edhe ka një kërkesë të banorëve këtu që është zemra e qytetit që me hekën me eliminu turnin e mazite, se ishte probleme me familjen, punë të gjëra. Kështu që është gjëja më po itën të shtetit sa vjet. Po, jo. Janë proces. Proces. Duhet të bëjmë patjetër gjithë programin. Është standard. Shkolla është shumë të mirë, është shumë gjë. Vetëm shkolla e ka. Vetëm shkolla. Po. Çe bën? Do bën. Apo sabi? Ja shkoj që kemi një paget bashkisë, bashkë me ju që pari të gjatë, realisht. Ka shumë vite që Njëllëm dy, thonë, amona dhe s'na e 30 vjetë të që po bozë që nga mbytët me.